Mirlind, për balë të ftuarve të shojmë se çfarë pyetje kanë. Për ndryshe, Mirlindi është viti dytë apo i tretë radhës që është golshënuesi më i mirë i kampionatit Kosovës, si vjet e ka thyer edhe rekordin e gjitha kohërave për gola të shënuara. Apo e kam informatën? Jo radhazi, po edhe para dy viteve. Ah, para dy vite, po, edhe si vjet. Shënuesi, po edhe si vjet tani. Po si vjet e ke thyer edhe rekordin, duket apo? Po, edhe rekordin që ka qenë me 27 gola, unë i kam shënu këtë fundjavë golin e 28, kështu që... Edhe sa loj keni deri në fund? Edhe 2. Me qenë si ata për tjera, ti kisha lëshu krit gola. Sa herë kështë që lu veç me bërë një rekord madë madhë? Atër, çfarë pytje keni për Mirlindin? Drin, me qenë se gjatë të njohim në sport, ndoshta gjujtjen e parë, po ta lëmë ty. Hajde, okej. Qëli është momenti maj veçanë që ke posë me trenirën Ismet Munishi? Me thonë drejten, me trenirën Ismet ka shumë momente, se njifët dhe të opinioni, njifët për atë entuziasmin që ta jepë si lojtarë, po edhe ata fërsin që e ke me lojtarë, po në i moment, me thonë drejten, nuk po më bjenë kështu... Atë ka bërtit në ere? Po, shumë. Shumicën e rasëm ka bërtit. Gjo që edhe ato bërtimat, në fund, kanë ardhë me një farë produktiviteti. Kështu që nuk ka qenë gjithmonë trenirë Ismet vetëm me të lefdu ose me të thonë fjallë të mira, po ka ditën edhe me të kritiku shumë. Po ato momente, për momente më të mira nuk po ditë, se ka posë shumë, po nuk po ditë, nuk po më vjenë në do një kështu në bendë, kështu tani për tani. Ko e shë vetën, tanin, e shë vetën do një klub jashtë? Si janë aspiratat e tua? Po, aspiratat e mia janë që... Duke di që je golashënu si maj mirë, tarë sigurisht që ki edhe mundësi tjera. Po, aspiratat e mia janë që me dollën me ndo një klub evropian, ku janë edhe të ordhërnat edhe gjitha gjonat janë matë moja se këtu. Edhe... Qëllimi kryesor është që me dollë në Evropë, gjo që së po mungoj në oferta tani për tani, shtu që... Mirlind, ta shfrytëzoj pak situatën, e di që gjitha emisionet sportive kishin dasht me të pasë dhe me ta bëgë të pytje. A ka diqka të vërtet rreth ofertave? Ishte Austria, Belgjika, mdukët e tjera e tjera, a ka diqka të vërtet apo? Ko, gjitha ato që edhe treneri Ismet që i ka thonë të drini, kanë qenë të vërteta... Ka në për Austri, Belgjik, Turqi. Do të realizohet si vjetë? Besoj që po, besoj që po. Kjo është viti i fundit, Kosovë? Shpresoj, shpresoj. 90% është viti i fundit, po nuk i dihet. Mirlind, nëse jo futbole, që ka të ka shku diçka tjetër për dore, se për ka me pedim që topi, po? Diçka që ishe vjerë me një sport tjetër ose një profesion tjetër jashtë futbolet? Po ndoshta mas që me që e këmë doshtën shumë sportin isha bune në një moderatora po gazetarë. Mirë, e komentone një pytje. Ndoshta për krejtë sportistat e rritë që në të të përcjelë të stash, të regona pak sa të ka desht fokus, kohë, sa i ke jepë, dheri sa ke mri, dheri këto, me pas oferta për disa klubeve që ka që të famshme dhe të mdoja. Nuk e ka marrë. Po, falemderi për pytjen. Qështë i kishe motivu tjertë? Po, motivimin kryesori e u kisha dhonën që mos më dorzu, pavarësisht rrethona, pavarësisht aty në veshtërsive që të vynë, mos më dorzu në asë një moment, sigurdojnë që i kom posë ato veshtërsit e mija, gjdo njeri, në gjdo sfid, duhet të kalen atë mirën matë mirë, kështë që sa një kryesor mos më dorzu edhe me besu të vetja, se në qëfëse tisë besan të vetja, atër as tjerë së mëjnë me besu. Cilat janë raportet tua me trajnirin Shalland edhe me komtaren e Kosovës? Fëllë shlirë, zaj, ajo vërnaj zëtë shkoj. Kupta shqipë. Jo, jo, me trajnirin Shalland edhe me komplet stafin e me përgjëtësime për vajtësus në Kosovës, kam shumë raportet mira, sa që herën e parë kërë kom ikë, jëmë ditë të jeti befasun prej pritjes që i ma kanë bo ata lojtarët e stafi e gjithë.
Po, e kom po që u kriju një tolovi shumë e modhe në ato momentin kur su më kanë ftu, po besoj që është e drejta e trenerit, trenerat vinë e shkojnë, dashni për Kosovën së në ma hupin kur. Pa, ka diçka ma shumë për te i kësoj, personale, apo? Jo, gjithë shka në regull, është gjithë shka. Shumicën e ndeshje ka ordën edhe mund po prej ofër, kështë që... Ndeshjën e fundit, keshë nuk gol, a i ka qenë prezent aty, apo? Edhe një ndeshje para grumbullimit, ka qenë iftum edhe në ndeshje pa të shënu. Po si që thash, dashni për Kosovën së më upë kërkush. Kur ke debutu për Kosovën, gjithë jemi knaqë, edhe për faktin se një futbolist i kampionatit ton po luan. Si e përjetove ti? Me thonë, une prej filimit kam qeni përgatitur për atë moment, gjo që nuk isha me arru kër njetë atë moment. Qysh prej momentit kër e ku morë ftesën, e deri të momentit kër kom debutu, ka qeni një prendjenja më të mirat, gjo që këm përnu e më arritën atë gjitha ato sakrificat, gjitha ato vështërsi që këm kalu për më arritën. I sot i shkën stërvitja dhe i sot i del? Po zakonisht ne kemi rrës gjysëm ore një orë para treningot me qenë stadion, kështu që besoj që aty pare, i pare se une edhe pojetojnë Suareke, shumica edhe u thujnë prej Prishtinës edhe vendet tjera, kështu që besoj që i pare aty prej të pare dhe. Prej të pare, se Ronaldo shkën i pare e deli fundit, në fakt edhe me ka gjysë ore vazhdojnë së të vitjen. Unë veç mundëm me qenë dëshmitar, se e kam ftu disa herë kur emisioni gjirohet e ejten, dhe disa javë nuk ka ardhë për arsye se të njëjtën kohë i ka edhe stërvitjet. Sonë të patën fatë që jemi drejt për drejt, pra ndaj një duar trokitje për profesionalizmin. I shala veç në zbarë fëtyrë, kemi në i pytje tjetër, një tatë diqka për të interesantë. Me sukseset më të mdoja, po flasë. Falim derit. Oke. Falim derit. A je single? Una? Që tu të pritëm. Jo, semi single, jena në përpunim e sipër, që single nuk jemi. Ta bëj një pytje, se folëm për atë momentin kur të gjithë donim të të fton të shalan, mirë për nuk të ftojnë ato ndeshje. Si e përjetove ti, kishe presion? Jo, me thonë drejtë, nuk kom pas presion, vetëm se ma kanë shtuat motivin për punë. Se kur e shetë gjitha të opinion, gjitha i njeri duke të shkrujt, duke të përkronë në loj-loj mënyra, mu vetë më kanë rritë motivin që me vazhdu që kur të mi pëtë shonca... Kur të mi pëtë shonca... Kush është idoli jëtë futbolist? Idoli jëmë futbolist është edhe ka qenë Ibrahimovic. E dhja që do të thuash. Jo për faktin edhe për stilin e lojës, po më pëlqen edhe karakteri ti që është vetë më husë, po ashtu është edhe motivus i malë i bashkëlitarëve tjerë në rrëthinë, kështë që... Edhe gjatësine, ke edhe gjitha. Gjatësine, ke vetë në bishti, jo. I balkonit, po, si rajë. Falim derit shumë, i lirë. Falim derit. Falim derit shumë. Falim derit.